një nga caqet në bajnë të Malisheves që familja një më dhjetë antarë shë Krasnici. Në orë të parat të së djeles, hajnat këtyre ja vadhen tre bakti që i kishin për nevoja personale. Në kanë një lopë një mështjera një veç dë mujsh, vlerë dikon që kushtën rrët 4 mjarë. Këbeson se dhe hajdutet që në të kësaj rëthine me që njohen mirë të rejnin gjatë largimit. Kjo është pjesë o ka mrejxha, ka individu në e ogjit lartë, edhe kësaj pjesë dyrët tona i kanë shmonë kamerat kushijes këtu. Në të njëjtën natë, edhe dy krerë gjedh ju vodhën familjes shurda i nga poky fshat. Kërë i rda, dhejra më shilë, kërë që i li dhejrën, sjanë, as ljupa, as vici, një ka presha konë që të i bjerë të që i e kishin morë ja kanë gjitë ljupës në të re. Të dëmtuarit që besojnë sa atë natë u të të vidhen edhe të tjera kafsh janë të bindur sa ato u transportuan për mes një shtegu që të qonë në vendin e pëshimores autostradës Ibrahim Rugova. Këtë dushime u aforcuan më shumë edhe të policorë po dikon një 2 km që është që a janë gjithë provat e ngarkimit leve. Për këtë ras nuk u arrestua kush, por si pas policis po zhvillohen hetime.